Nëse ka një element që Shqipëria tashmë është e integruar në Europë, ajo është kultura. Deklarata ka ardhur nga Ministri e Kulturës Mirela Kumbaro gjatë konferencës me temë trashëgimia kulturore motor zhvillimi në fonotekën Marubi. Nëse ka një element me cilin Shqipëria sot besoj është tashmë në Europë, është tashmë integruar, kjo është kultura. Besoj që kemi treguar se me kulturë tashmë jemi brenda Europës dhe mund të flasim si të barabartë. Hajde të ndajmë edhe mjetet dhe mënyrat dhe rrugët dhe eksperiencat më të mira europiane dhe jo vetëm edhe amerikane e më gjërë se si menaxhohet trashëgimia kulturore. Ndërsa evidentoj se nga viti 2006 deri në 2013 bashkimi evropian akordoi për Shqipërinë 11 milion euro fonde, të gjitha për trashëgimin kulturore. Ambasadorja Vlautin theksoi se Shqipëria duhet ta kuptojë plotësisht se çfarë pasurish ka. Shqipëria duhet që ta kuptojë plotësisht, të arrijë pra të kuptojë se çfarë pasurie të mrekullueshme ka. Dhe në rast se do të mundemi pra, është e rëndësishme të mësojmë njerëzve që një ndërtesë 300 vjeçare është dhe mund të jetë një pasuri shumë e vlefshme se sa për shembull një gradaçel. Më duhet të them që në delegacionin e Bashkimit Evropian, por edhe në Bashkimin Evropian në përgjithësi, ne përpiqemi që të bëjmë të pamundurën për sa i përket dhënies së kësaj asistence. Ministri i Kulturës Mirela Kumbaro dhe ambasadore e Bashkimit Evropian Romana Vlahutin fillimisht përuruan plakatën e përfundimit të punimeve të Muzeut të Fotografisë Marubi, vend takimi dhe i aktivitetit të kësaj dite.